Pa dyshim, unë u bëra shumë vite në Gjermani, dhe që nga ditë e parë, fjalla Franz Beckenbauer në Gjermani ka qenë, dhe shkruajmë edhe ndoshta dhe në libret e ligjeve gjermane. Fjala ti ishte ligj dhe nuk ka pas asnjëherë kundërshtim. Nuk është se ka qenë, po themi, fjalë shumë, ka qenë me atë që a thoshte, kur i thoshte Franz Beckenbauer, i thoshte dhe gjermane dhe ka thënë Franci, edhe, ose Kaiser i më mirë, edhe titullin që ja ka dhënë Gjermanët vetë, me të vërtetë, ai ka qenë si lojtar i ri, ka pas shumë autoritet, ka pas një aura, do të thoja, një energji jashtëzakonisht shumë të madhe, dhe atë energjia për cilët edhe këtë tifozët, edhe në skuadrë dhe këtë gjithë e kanë dashtë. Do më thëmë, e ishme vërtet, jo që edhe vërtet që atë edhe ti, për kur vdesin njerëzit më pas flasin edhe aty bëhen legjenda, aty ka qenë legjendë që në mosh tre, kështu që me të vërtet një njeri shumë special. Ai ka qenë si lojtar me Bayern që ka fituar gjithçka dhe me kombëtarin gjerman ka fituar gjithçka, kështu që edhe si trajner më vonë, plus dhe në fund fare solli dhe kampionatin botëror në 2006, aty pati faktikisht pak disa diskutime mënyra se si e sollën punë votash me FIFA-n atëherë, që nuk kjo nuk i la shumë shihet mirë atij si person për aq më tepër që sjellësh një kampionat botëror me një vend atëherë edhe nga ana ekonomike, nga gjithë anët. Do thëli se edhe një ndër eventet më të bukura Gjermanisë mbas lufte, duke pas parasysh se Gjermania ka gjithmonë ato komplekse të luftës, kështu që aty ishte një shije. Kjo nuk është përfolur jashtëzakonisht shumë nëpër media, po ka qenë e ditur në Gjermani dhe njerëzit e futbollit e dinë shumë mirë, dhe aty ishte mendimi im ku aty ka ngel një shi e thidhur, se çdo gjë që thoshte Beckenbauer, çdo gjë që bënte ishte diçka po Evet. themi që nuk u diskutonte fare, dhe këtu ai e ka vuajtur shumë mendojon, dhe si pasojë asaj nuk e di a kanë ardhur smundjet e tij apo jo, po nga aty mi fjalë figura e tij ose dhe ai u tërhoq shumë më tepër nga mediat, nga publiku, dhe mendoj këtu dhe unë vetë personalisht që jetoj dhe njoh mentalitetin që manë shumë mirë, mendoj që këtu ka qenë diçka që unë s'kam qenë dakord me të, do më thënë, Një thyrje. jo me Beckenbauer, me mënyrën se si janë E sjellë me kuptoj. Beckenbauer. Mirë. Fati i Adeshi që edhe të ndahet nga jeta pikërisht në vitin kur Gjermania mirëpret Europianin e futbollit. Ndoshta si një ironi fati edhe kjo. A i soli kampionatin botëror atëherë në 2006 dhe mbaj dhe mënd edhe kam jetuar vete, kam përjetuar dhe do të thoja që ishte me vërtet një Gjerman më përpara nuk dilin do të me flamur Gjerman se direkt u paragjikonin do shta erdi prapë nazizmi, E se kuptoj. edhe kam bët dy lufta botërore, kështu që e kam pas pak këtë kompleks, dhe hera parë që ata dilin së po temi si patriot, tjesh patriot është diçka mëse normale për vëndin tëndë, po jo nacionalistë, dhe kjo ka qenë gjithmonë tema që po themi Europa, jo ne si shqiptarë, se ne në Shqipëri ka shumë tifozë që duan Gjermaninë, biles dalin gjithë në flamurë e Gjermanë, ku nuk ka pas lu Gjermania në për kampionat e Europian dhe botërorë, të shishë kjoj që po lumë dhe ne vetë aty, po. Si do qoftë, një fjallë, është pak ironi që nese, se aji edhe